agën, vokatumit, një shanic, ferma dhive, ferma e pulave. Këtu tashemi dolomiti në qendër të Klins, dolomiti, gastronomi, embeksia, gjithat mira. E qka ndërlidh ferma në atja? Do të që është një ndërlidhje shumë e mirë nga ora në sofrën, nga mali në sofrën, nga ferma në sofrën. Po, se di, ku për të ndërlidhje ma të mirë, kur produktet bazë i merë, si po thu vetë, prej firmës, prej të mbjellënave dhe i bjen këtu. Edhe tashti është që veç vezët që i kem produktunin atje, i bim këtu për me bo prodhimin e mbëlsira o që veç e kem edhe qaj është puna ose zanot jun primarë që e kena ushtru prej fillimit që kur i na këthy pej Italisë. Të njën edhe të mbjellën atë që i kena, që i kem punu të katë si përdërimi i millit e të në tira që shkojnë. Kajtë kemi në ndërlidhje shembulore, e sigurisht se ushqimi shëndosh. Dhe të kajtë kemi në kontrol, në monitorim edhe këtë. A kanë vrejtë këtë konsumatorët këte? Me vrejtë, kanë fillu me vrejtë, po ma shumë e kanë vrejtë edhe kërë e kanë kuptu që jena të e ushtru edhe qatë veprimtari tjetër edhe normal u konë e kanë pritë shumë mirë për arsye se veç e kanë fitu besimin të në këto vjetë që punojna me gastronomi edhe me restoran edhe jënë konë shumë entuziast një farfur me si qka po pritet me orë prej Dolomitit se më faknive në ka njuhë si Dolomiti edhe ta shti normal që jena me brendin e ri ose me firmen atje vukat uni. E, Dolomiti tash natyrisht përveç stafit familjar, për antarët familjës sa punëtor ka? Po tash mi llogarit krejt me firme dhe me edhe me restoran. Këtu një konë ofër 20 punëturje, 20 familje që punojnë. Gjithë i kanë me kontratat, paraprome, me shumë, me sigurit, me ditë pushimit, me pushim vjetur, me krejt qyshjen, me ligjet Kosovës që jënë para bome. Për çdo punëtor, ju veç për biznis tonin, po për tana tjera. Ka klina dhe rrethin, ka... Për gjithësi. E qka ka këtu tash për shumë? Qka përveç po që jetë një gome, në bëqqira vë kode, po na para 4 vite e rritëm biznisin, e rritëm edhe aktivitetet këtu mrena në lokal, po më në Dolomit, se deri para 4 vite kena punu veç me mbëlsira, me përësi e me kështu, të një fillu me dhe pak me do ushqime, jo me thonë tradicionali, e në ushqime kryesisht bistrot, që me thonë as ushqime si shpejta që ka edhe nga Kosova, por edhe dhe në trajunit, ose evropiane, si me thonë. Fiks, po na kryesisht jena përqendru në ushqime që nuk morrin shumë ku mu pregadit, se të editë si edhe klina vetë veni vogël edhe qëlimi ish, ose targeti klienta që dreka është shumë e fuqishme, njerë që dalin që jenë në përpuna dhe dalin në përpauza, që puna me mërri. Këtë edhe ushqime apo mbëtsira me përësi? Po, punojmë edhe me mbëtsira me përësi, edhe ushqime ashtu që bojmë delivery. Mesafirëve këtu, vers, dimen, apo fest? Po tash si krejt që shë shojnë sezonën e verës, po edhe gjatë mujve tjerë të vitit është fluksi mirë i qytetarve, edhe klientat jënë kënaqën nuk e di si... Qmimet nuk janë? Qmimet janë... Nuk kanë vrejti, janë... Sozat punësive, sozat... Bost kushtëve ekonomike qysh janë... Ka trendet rritjes tyre? Ka trendet rritjes, ka pos ndryshime qmime u kove të fundit edhe na u doshtë mu përshtatë në bost qmimeve të furnizimeve që janë rritë edhe nami lëviz ka pak qmimet e shritjes. Mos me fitu aqë, por edhe me... Edhe me gjithë një farë balonë si... Gjithë një farë gjithë ishë. Falim dhe e që. Falim dhe e të dhe për juve gjithashtë.